Nëse universitetet nuk do të kenë gati kartën e studentit dhe i në maj, do të jetë bashkia e tiranës së bashku me Ministrinë e Arsimit që do të bëjnë. Ky premtim është artikuluar nga kreu i bashkisë të tiranës e Veliaj në i takim me 20 studentë të përzjedhur për programin kombëtar të praktikave të punës. Ne i kemi lëna fatë dheri në fund të muajt rektorateve që si pas ligjitëri duhet bënin ato kartën e studentit me privilegjet vinë dhe përgjësit, pra s'ka privilegje pa përgjësi. Kështu që me të qënë një trektorës e dhe kanë, vinë dhe përgjësi ati bësh ato dhe tyra. Nëse nuk i bëjnë deri në fund të muajt, kemi marë masat që bashkja të tiranës në bashkëpunim e ministrin e arsimit, jetë e para që bënë kartën studentore bashkjake, ndërko që bashkia dhe këshidi bashkjak tashme i ka marë vendimet për 20 shërbime që gjithsesi dhe sot ofrohen me kosto motullet për, për studentet. Në përmjetë kartës, studentët do të përfitojnë qëmimet e reduktuara edhe në bizneset private. Karta e studentore që do e metohet në, në Tiran për para kësa i vere, do të këtë doshtë një mundësi dhe bashkëmunim edhe me privatin. Pra përveç 20 shërbimeve që bashkia i ofron të reduktuara, edhe privatët mund të futen në këtë bashkëmunim kër vjen punat të këtyqanët apo të këshpenzimet. Karta e studentit është një nga kërkesat e parashtruara në protestat e studentve e cila ende nuk a gjetur zgjidhje.